communications with the regime in Pyongyang. Kina ka kërcënuar me sanksione kundër Koresë së Veriut nëse ajo vazhdon të zhvillojë prova atomike, deklaroi mbrëmvon sekretari amerikan i shtetit Rex Tillerson. Ne dim se Kina është në komunikim të vazhdueshëm me regjimin në Pyongyang, tha Tillerson për Fox News, dhe ka shtuar se ata kanë konfirmuar që i kanë kërkuar regjimit të mos kryejë testet më tejshme atomike. Tillerson po ashtu theksoi se Kina u tha Shteteve të Bashkuara se e ka njoftuar Korenë Veriore se nëse ata bëjnë teste të mëtejshme atomike, Pekini do të ndërmarrë sanksione. Presidenti amerikan Donald Trump po ashtu i tha agjencisë Reuters se konflikti madhor me Korenë e Veriut mund të ndodhë, megjithëse ai preferon një zgjidhje diplomatike.